Një nga traditat më të bukura që ne si familje bëjmë është çdo vit në verë ikim në Pogradec. Pogradeci është shumë i bukur sepse ka një plazh, kam edhe një dy kushërinj aty. Kam edhe gjyshen, edhe hallën. E gjithmonë gatuam ushqime të shijshme për mua. Edhe një nga traditat më të bukura është kur kthehem ke gjyshit, gjyshi gjithmonë më matsa. Sa më i gjatë jam, sepse është një mur që nga vitet tregon sa i gjatë që jam bërë. Edhe gjithmonë rrim, ikim plazh, blejmë ndonjë akullore, luajmë me top. Ka edhe ca makina që janë me pedale, edhe ikim për nocë më në fund, edhe pastaj kthehemi në shtëpi. Mirëmbrëma miq. Përshëndetje. Kjo është biseda jonë e radhës nga cikli Së Bashku në Shtëpi. E kemi nisur 8 javë përpara kur sapo kishim hyrë në karantinë dhe ishte përpjekja e familjes tonë për t'ju gjendur juve dhe për të ndihmuar sado pak me përvojën tonë, por gjithashtu edhe për të sjellë familjen tonë Së Bashku në një projekt kreativ. Kësaj radhe duam të bisedojmë për magjinë e traditës në një familje. Kështu që pa humbur kohën doja t'ja jap fjalën Edit. Nëse unë bëjmë ne kemi edhe një bisedë pas kësaj apo. Po, kjo është biseda e parafundit. Kjo është biseda jonë e parafundit për këtë cikël. Ndërkohë që ne do të vazhdojmë me përgatitjen e bisedave të tjera, do të vazhdojmë bashkëbisedimin tonë Së Bashku me tema siç i përkasin familjes, marrëdhënieve në çift, fëmijëve, por nuk do t'i zbulojmë gjitha tani sepse fokusi do ta ketë biseda e sotme. Faleminderit Edi. Nuk e di për ty Edi, nuk e di për ju miq, por gjithmonë që më ka qelluar për të biseduar me dikë, dhe për ta pyetur çfarë kujtimesh ka nga jeta e tij apo nga jeta e saj, shpeshherë vijnë kujtime që kanë të bëjnë me tradita, të cilat ose zakone që kanë kryer në shtëpitë e tyre. Edi këto kohë ka mutuar në fëmirin time dhe më është kujtuar një zakon që kishim me prindrit. Gjithmonë që ktheheshim nga vizitat ose të familjarëve tan apo vizitat të miqve të prindërve apo qoftë vizitë apo qoftë shëtitje që bënim Së Bashku, ndalonim në një vend preferuar. Ishte një dyqan shumë i vogël, një hapësirë shumë e vogël. Mua madje në kujtimet e mia më ngjan me një që ishte dru, jo tull, pra një kiosk. Po që për mua ishte e gjithë bota atje. Shitësia ishte nga njerëzit e mi më të preferuar, që ishte shoqe e ngushtë e mamas, edhe mamaja më pas e një miku tim të ngushtë, Teta Ruti, dhe kjo ishte libraria e lagjes tonë. Ishte vendi ku unë shkoja dhe prindrit më blinin ose revistën e radhës, ose romanin që kishte dalë, dhe aty fillonte dhe udhtimi në botën e imagjinatës edhe të librave, në ato librat kufizuar që ne kishim. Por, nëse kujtoj një gjë të dashur me prindrit, kujtoj për këtë zakon të tyre. Ishte momenti që ata ndalonin dhe donin të shpërblenin sjelljen time, kishin zgjedhur atë librari, dhe unë në kujtesën time e kam të lidhur në këtë mënyrë. Nuk e di nëse dhe ty kur të vinë kujtime kanë të bëjnë me tradita familjare. Në fakt, ndërsa të dëgjoja, më zgjove një kujtim që i përket moshës kur unë kam qenë 9-10 vjeç. Në atë kohë, ne kemi jetuar bashkë me gjyshrit, edhe ditëve të mërkura, po në edhe kujtimi im është me librari, në librari në lagjës tonë, të kruga e trenit, e qëto të mërkur, vinte titulli i ri i radhës. Edhe ishte shumë qejf sepse unë isha e vogël edhe ajo tetaneri nuk më lejonte ndonjëherë hyrja brenda ose gjeja atë fletën kemi furnizim. Gjyshi ishte shumë i mirë, bashkë me gjyshin shkonin, bisedonin diçka, nuk e di çfarë bisedonin dhe të mërkurave, jo çdo të mërkur, po të mërkurave zakonisht ndodhte që ai më vinte mua ose me një revistë ose me një libër. Edhe më duket sikur ndalesat e fëmirisë apo të kohës tonë kanë qenë deri diku të njëjta. Por pa dyshim që janë kujtime shumë të bukura edhe të pash lyeshme. Mendova se e kisha harruar këtë gjë, por ndërsa të dëgjoja ty më dukë se kur e ripuritova përsëri. Sa e bukur dhe interesante është të jesh në këtë pjesën e
udhëtimi të traditës, sepse çdo gjë është lidhur me gjëra që kanë ndodhur në të shkuarën, edhe janë stacione të bukura ku neve na pëlqen që të ndalojmë. Dhe ndërsa bisedojmë me shok, me miq, edhe fëmijët tan kur ne u tregojmë themi, ne gjithmonë, pra duket sikur familja ime, ajo familja e prindërve të mi ose familja e prindërve të tu, kishin secili ato traditat e veta dhe më pas ne jemi bërë që themi familja jon ose ne gjithmonë. Më kujtohet një ndër traditat e bukura që kemi pasur në kohën e fëmijërisë tonë. Ndoshta edhe miqtë që na janë duke na dëgjuar, ndoshta edhe ata mund të bëjnë një kthim mbrapa në kohë. Dita e diel. Dita e diel kishte një aromë fantastike. Ishte vetëm një ditë pushimi. Ishte vetëm një ditë pushimi që keni harruar. Ishte vetëm një ditë pushimi dhe pasi ishte bërë ai pastrimi i mëngjesit, ai aksioni i mëngjesit, ishte pastruar jo vetëm shtëpia, por ishte pastruar në orën 8:30 e gjithë lagja, nëse varet nga stina, po zakonisht e diela mua më kujton një ditë me diell, me pemët që janë lyer me gëqere dhe i gjithë bloku i apartamenteve tona vinte një aromë të mirë, aromë gatimi. Në lagjën tonë ne kishim ditën që merrnim atë racion në potolloni ditën e shtunë. Edhe mami mundoi që gatimin më të mirë të na lindte ditën e diel. Dhe ndodhte që të dilave na bënte një ëmbëlsirë. Që mund të ishin ato pufkat e mira me sherbet që i kishte mësuar nga halla ime. Ndodhte mund të ishte ndonjë kek që mami bënte me atë lëkurën e portokallit, të cilin e grinim edhe ruanim me sheqer. Edhe pastaj mund të ishte ky vakt i gatuar me mish. Po zakonisht ishte një gjë që kishte bazë mishin, patate, perime, një sallatë. Dhe ishte shumë bukur sepse ne në orën 10 çerek vendoseshim para televizorit edhe shikonim teatrin me kukulla për fëmijë. Dhe pastaj ishte momenti që kishte muzikë dhe pastaj ishte filmi drekës. Kështu që më pëlqen shumë herë t'ju kujtoj fëmijëve dhe të voglit, megjithëse ka pak vështirë për ta kuptuar atë realitetin në cilin kemi jetuar ne, janë kujtimet tona dhe janë të bukura. Dhe më pëlqen që ta them, ne gjithmonë, sepse më duket sikur janë besnike një tradite dhe nuk e di, më pëlqen kjo gjë. Edhe natyrisht fëmijët tan do t'i kenë ndryshe nga ne kujtimet, por edhe kujtimet e mia janë rreth një tryeze miqësie. Ne kishim disa miq, në jetonim Berat dhe miqt ishin në Kuçovë, të afërmi tan, për cilët na duhet të udhëtonim, pra unë më mund të udhëtimin drejt Kuçovës, atë tregun e mrekullueshme që bënte Anvisa e shtëpisë të Tajrisi, cilën e përshëndes nëse na ndjek, dhe kohën që unë kaloja me djemtë e shtëpisë, me Enon, me Gertin, edhe se si Xhaxhiladi pasaj do ulesh në piano dhe do luante ose muzikë klasike ose këngë të bukura shqiptare, dhe e diela tjetër do vinin ata tek ne, kështu që ishte dhe është, besoj gjithmonë kur dikush përpiqet të kujtoj kujtime, çuditshëm është e lidhur me traditat familjare. Dhe ti e the shumë bukur, fillon me ne gjithmonë, ne gjithmonë, ose unë me prindrit e mi gjithmonë. Dhe të dashur miq, nuk ka rëndësi se sa të thjeshta apo të ndërlikuara janë traditat. Disa familje mund t'i kenë të ndërlikuara, kur them të ndërlikuara në kuptimin e mirë, pra mund t'jenë goxha traditat të sofistikuara, dhe për shkak të mënyrës se si ata i kanë ndërtuar. Disa mund t'i kenë të thjeshta, nuk ka rëndësi fare. Disa mund t'jenë fëminore, thjesht mënyra se si babi fton vajzën apo djali në prerin e vet dhe ka ndërtuar një loj që e josh atë fëmijën dhe a bën shumë të veçantë për qafimin apo atë që do të thotë. Ajo çfarë është e rëndësishme, pamarsisht sofistikimit apo thjeshtësisë së traditës, personi që e ka kaluar atë traditë është shumë e çmuar për të, shumë e veçantë për të, dhe për familjen është ajo gjëja që e mban të lidhur, apo jo? Jam shumë dakord. Dy kujtime, njëra pak më e hershme se tjetra, që mbaj mend tradita në shtëpinë tonë, kanë qenë, ne kemi patur gjithmonë një marrëdhënie shumë të afërt me librat. Dhe kishim një periudhë që unë dhe Antonia lexonim ndoshta një libër në javë, dhe gjithmonë tradita ishte që pasi lexoj libri, familjari shikoj edhe filmi. E kemi bërë me serinë e Harry Potterit, e kemi bërë me disa seri librash. Librat na ndiqnin edhe kur shkonim me pushime. Tradita tjetër ishte që kudo që ishim, babi do merrte gjithmonë një ose dy libra me vete dhe do na i lexonte ai. Madje sa nga ata libra unë as nuk jam rikthyer t'i lexoj, sepse më ka ngelur në mendje me zërin e babit dhe nuk dua ta prisha të magjinë që më ka lënë prishaj. Një kujtim pak më i hershëm
por gjatë më I hershëm. Një traditë që ne nisëm gjatë karantinës ishte që çdo të premte mblidheshim në YouTube ku krijuan një kanal që shfaqte nga një muzikal të Broadway dhe e dinim që të gjithë që sado los mund të ishte java të premten ora 7:30 ishim të gjithë para televizorit dhe shikonim atë gjën bashkë dhe të ndezëm e pastaj kishim dhe një diskutim në drek që anë përqejmë që s'në përqeju e tjerë e tjerë mendoj që sado që të rritemi për ne këto tradita do të mbeden gjithmonë në kujtimet tona dhe janë kanë qenë faktor kryesor që na kanë afruar më shumë dhe me njëri tjetrin është familja ajo që na ndihmon të kuptojmë vendin tonë në botë dhe pse jo në gjithësi dhe traditat janë lidhjet më të forta që mbajnë familjet së bashku, madje edhe një vend së bashku. Kështu që mundet të jenë tradita siç ne përshkruam që I japin kuptim familjes tonë, por mundet të jenë tradita që I japin kuptim dhe kombit tonë. Pra, mundet të jetë ajo darka e vitit të ri që për ne shqiptarët është jashtëzakonisht e rëndësishme, apo festat e nëntorit, të cilat janë bërë një pjesë e rëndësishme e të qenit shqiptar dhe traditat që lidhen rreth atyre festave. Më ngacmove një mendim, po mund të jenë dhe mënyra se si ne gëzojmë në fejesa, në martesa, apo kur na vinë në jetë fëmijë. Shumë herë ka ndodhur, edhe madje edhe kur ne kemi lindur fëmijët, kam pasur kushurira të mia, të teze që kanë ardhur për lindjen e fëmijëve me petulla. Dhe ishte shumë bukur, sepse ishte gëzimi, pra në kohën kur ato kanë qenë të reja, gjysha ime kështu kishte festuar që kur lindte dikur bënin petulla për të simbolizuar bereqetin, jetën e gjatë, gjëra të tilla, pra gëzimi ishte një gjë rrallë. Kështu që edhe kur jemi ndoshta larg kufive, po ti shikosh shqiptarët apo kombësitë e ndryshme e gjejnë gjuhën e njëri tjetrit apo lidhjen edhe përmes këtyre traditave. Pra janë disa tradita të bukura që ata I mbajnë edhe I ndihmojnë që të gjejnë vendin e tyre dhe se kush janë. Shumë e vërtet, sepse është bërë goxha e vështirë, jo vetëm për ju të dashur miq që jetoni dhe ndoshta na ndiqni nga jashtë shtetit, jeni larg fizikisht, po edhe për ne këtu. Pra sidomos në këtë kohë pandemie, kishte momente që secili nga ne të rihiqej në dhomën e vet për të parë, le të themi, ekranin e vet apo për të kryer detyrat e veta dhe na duhej tamam tradita të caktuara, siç është dhe tradita e të ngrënit së bashku, po edhe tradita të tjera. Një nga traditat që ne kryejmë gjatë kësaj kohe ishte e premtja mbrëmë, ku ne ndiqnim një muzikal. Pra doja të thoshja që mënyra se si është organizuar jeta sot duhet të jetë shumë I qëllimshëm me traditat që ndërton, qoftë familjare por qoftë ato kombëtare, dhe ti the shumë bukur, pra duhet të ruajmë traditën e mirë të dasmave, traditën e mirë të mikpritjes, traditën e mirë të gjimdurit, ndaj fqinjit apo ndaj një të afërmi në ditë të veçanta të ti, si që ti the me lindjet apo me dasma. Kështu që janë traditat, ato të cilat I japin familjes një lidhje shumë të veçantë, një ndjesi shumë të veçantë lidhje, dhe një lloj përkatësie, sepse na tregojnë rrënjët tona dhe përkatësim të. Jemi duke folur për traditat mira, për ato tradita që I shtojnë vlerë familjeve edhe shoqërisë tonë. Nuk jemi duke folur për zakonet të cilat na kthejnë pas në kohë, apo jo? Si mendon, kush është momenti I përshtatshëm apo koha e duhur kur një familje duhet filloj të mësoj fëmijëve të vetë tradita? Apo ku mundet të mësoj fëmijët e vetë rreth këtyre traditave? Një nga vendet e preferuar atë mjetë, pra nëse bëj një udhtim tjetër në fëmijëri dhe filloj të mendoj orën ditë në shtëpi, natyrisht janë disa të cilat më kanë mbetur në mendje. Dhe një copë mobilje me që është e lidhur fëmijëria ime është tavolina, sepse në të ushqesh, në të bëja detyrat, por në të bëja edhe sikur ngisja një makinë kur isha më I vogël, domethënë përpara aty ishte le të themi rreth e rrotull tavolinës sa ajo ishin lloj-lloj lodrash. Pra aty luaj letra, aty luaj me lojra të tjera, pa fshiheshim me kur luaja me motrën, e cila ishte më e vogël se unë. Kështu që doja të thoshja që Tryeza është një vend jashtëzakonisht I rëndësishëm për të nisur tradita të shëndetshme për familjen tonë. Je duke I referuar të njëjtës Tryezë për të cilën më lejoni të tregoj një gjë, mundem? Një sekret. Një sekret. Ne ishim të fejuar dhe Toni më ftonë për herë të parë në shtëpinë e tij për drekë. Kështu që mund ta imagjinoni, unë një isha me prindërit e Tonit, por nuk kishim ulur që të konsumonim një vakë së bashku. Kështu që
shkojmë në shtëpi, ishin ato pritjet e rastit, që rastit e kështu gjërash, dhe mami tonit kishte shtruar tryezën. Ulemi në tavolin, unë ulem, afra ka rrige në gecen. Edhe thash, diçka nuk ka, diçka nuk shkon, sepse këmbët e mia nuk arrinin të futeshin poshtë tavolinës, diçka kishte ndodhur, ishte ulët. Nuk dija si të bëja dhe thjesht u tërhoqa pas dhe thash nuk po ndjehem. Edhe vura re që tek të gjithë të tjerët ishte në rregull dhe po vrisa mendin thash, çfarë kanë këta me këtë tavolinën? Diçka kishte atje të bonte, po unë nuk e kuptova, ishte pak ndryshe. Ishte më e ulët. Kuptohet si e fejuar edhe nusë ere, unë nuk mund ta bëja atë lloj pyetje, të paktën 25 vjet më parë nuk mund ta bëja pyetjen që pse është kjo tavolina kështu. Kur mbaron dreka dhe toni delçet më shoqëroi për në shtëpi e pyes, më duke se o tavlina ishte pak e shkurtër. Edhe Toni tha, kjo është tavlina e familjës tonë. Edhe kur ne ishim të vegjël, tha, që mami të na ndihmonte që ne të ishim rahat, atëherë nuk ishte nga këto karriget që ne kemi përdorim sot për fëmijët. Mamaja e Tonit i kishte sharruar këmbët e tavlinës që fëmijët ishin rahat. Dhe ajo pjesë tavoline kishte mbajtur, ai kishte ruajtur enkas në familje sepse ishte pjesë e familjes të fëmijëve. Edhe për mua ka qenë një përjetesë shumë e bukur dhe e kishim deri vonë. Disa fëmijët, para se fëmijët bëshin nga 2 metra. Po, por tashmë kemi tryezën ku fëmijët janë rritur dhe është një nga vendet e dashura. Ajo që e gjithçka që po themi është që vërtet mund të jetë një copë mobilje, ndoshta pa shumë vlerë, për në vetvete, si po themi si një orendi shtëpiake. Por është një nga vendet më me shumë vlerë për të mbajtur familjen së bashku. Është një nga vendet ku un kam kujtimet e mia, atë tavolinë më vjen keq që se kemi më, por jam i sigurt që ne fëmijëve do t'i dhurojmë një kënaqësi të madhe për ti që ata të kenë një ndjesi përkatësie, për të thënë që te kjo tryezë kam bërë detyra, te kjo tryezë kam luajtur shah, te kjo tryezë kam bërë pundore, ku di unë, çamaro kliqe. Tek ajo tryeza veçantë që kemi ne, Antonia, çfarë nuk bënte? Dhe jam duke referuar kohës kur Antoni ishte 7, 8, 9 vjeç dhe e mbajmë mend në Tiranë kishte shumë herë prerje të energjisë elektrike, edhe ne vendosnim ngadonë në shtëpi e qirinë të ndryshëm. Edhe Antoni pasi mbaronte detyrat bënte art me qiri, kështu që sa herë që kujtohet ato tavolinën, më kujtohet arti që bënte Antoni. Pra, mos e ndërgizatimet e Teos. Të nderuar miq, mos e nënvlitsoni. Është vendi ku punohet, ku luhet, ku forcohet lidhja familjare. Kështu që ajo copë mobilje ka fuqi në jetën e familjes tuaj, shikojeni me një sy tjetër. Shpresojmë që ta shikoni me një sy tjetër. Një nga traditat e tjera që ne kemi pasur, ose që unë mbajmë mend me shumë dashuri dhe me shumë mallë, është tradita ku shkoja dhe vizitoja gjyshe. Dhe kuptohet që në shtëpinë e gjyshes jetonin shumë njerëz. Pra ishin xhaxhallarët me familjet e tyre, pra ishin gjyshi me gjyshen dhe kështu që shkonim edhe ne. Pra nuk është se kishte shumë shtretër për të gjithë. Por ajo çfarë ndodhte ishte që na duhet të shtronim në tokë dhe ishte nga netët më të mrekullueshme që unë mbaj mend, për shkak të humorit, për shkak të përkatësis, pra ti fillon të kuptosh që i përket një gjëje më të madhe, naturisht që linim krevatet të rehatshëm, krahasuar me, po themi, dysheket që shtroheshin në tokë, por ajo që farnothe atë natë me halat, me xhaxhallarët, me fëmijët e xhaxhallarëve, apo të halave, ishte gjëja më e mrekullueshme. Kështu që dua të them që ndonjëherë nuk janë gjërat e sofistikuara ato të cilat i japin kuptim jetës tonë, na tregojnë se kush jemi, na tregojnë se ku kemi rrënjët, na tregojnë se degë të cilës pemë jemi, por mund të jenë gjëra të thjeshta, ama që kanë shumë kuptim. Ti fole për kujtime të bukura, për kushurinë të tu, po kam dhënë kushurinë. Ne kishim një traditë të tillë. Ndoshta mami im që tani po e dëgjon, se ka kuptuar se çfarë ka bërë, por kur ne ishim të vegjël, tradita e pashkruar, po që në një farë mënyre ndodhte çdo veri, ishte një ritual që përveç se unë shkoja tek gjyshja në fshat, edhe kaloja një kohë të shkëlqyer me dajën, nusën e dajës, me tezet, me kushurinë, me kushurirat. Ishte një kohë e mrekullueshme. Përveç kësaj, kishte disa javë që ne ktheheshim në Tiranë dhe atëherë unë do të merre, mami do të merrte në shtëpi kushurinë që ishin këthe nga krau i babit. Pra ishin fëmijët e hallës edhe të xhaxhait. Dhe përveç sa ta rrinim dhe ne luanim dhe bënim gjëra të veçanta, ishte momenti që ne u kthenim vizitën atyre.
dhe nuk ishte ditë më të bukura, sepse ne merrim ato vëmendje që nuk e merrim gjatë vitit. Dhe gjë e bukur ishte që sikundër dhe ti e the, nuk kishim komoditete të tipit dhoma të veçanta, por gëzonim që flinim në një krevat me njëra tjetrën me kushurira, edhe mbuloheshim me të njëjtin çarçaf. Donjëherë kur liheshin dyert hapur, edhe kishim ftohtë edhe ziheshin për të marrë atë çarçafin. Por janë kujtime të bukura dhe tradita që e ndihmonin familjen për të qenë së bashku. Mm. Dhe shumë e rëndësishme që mos harrojmë që këto janë tradita të mira, janë tradita që e mbajnë familjen, e mbledhin, edhe në një farë mënyrë janë stacione ku ne her pas here i kthehemi në kohë edhe rikujtojmë edhe shohim veten. Kështu që të dashur miq, nëse doni që t'i thoni fëmijëve tuaj apo familjes tuaj që këto janë rrënjët tuaj, ju i përkisni këtyre vlerave, atë filloni të ndërtoni traditat në shtëpinë tuaj. Dhe traditat nuk janë vetëm për fëmijët, traditat janë edhe për bashortët. Ne me Edin kemi traditat tona. Traditën ku do gjithmonë një bazdite një javë do jetë vetëm për ne të dy. Traditën ku gjithmonë një vakt do jemi ne të dy duke gatuar, apo anasjeltas, ku do duhet që njëri tjetëri ti përgatisim një vakt. Ka një sër traditash, apo ku fëmijët tanë, me shumë dashuri dhe me shumë përkushtim, do përgatisim një vakt ata për ne, duke na bërë që të ndihemi të veçantë. E traditat të tjera, si që mund t'jenë traditat e pushimeve verore, apo pushimeve dimërore. Por, do e thoshja që traditat për çiftin gjithashtu, janë jashtëzakonisht të rëndësishme. Për të gjithë ju që jeni duke vrarë mendjen sepse ne kësaj radhe nuk kemi treguar në bisedën tonë tradita, jam i sigurt që do t'i ndiqni ato përgjatë bisedës kur vetë fëmijët tanë do tregojnë se cila ka qenë tradita e tyre e preferuar. Kështu që pak a shumë kemi ardhur në fund të bisedës tonë, nuk di Edi ke diçka tjetër për të. Nuk kisha gjë tjetër për të shtuar, por do t'i ftoja miqtan që ndërsa ndjekin këtë bisedë, edhe nëse kujtohen për tradita që ata kanë në familjen e tyre i kanë zhvilluar, ne do të ishim shumë të lumtur që të na i shkruanin, edhe ndoshta mund t'i bledhim në një bisedë tjetër apo thjesht të krijojmë një libër virtual traditash ku gjithë secili mund të mund të kontribuojë duke shkruar këtë gjë. Unë do të thoja do të vetëm një gjë. Është shumë bukur që të krijosh tradita. Edhe ndonjëherë ne mendojmë që traditat krijohen vetëm kur je rahat, kur ti nuk e ngarkes, kur do vini një moment të caktuar dhe do krijosh tradita. Unë mendoj që të krijosh tradita do të pak sakrificë. Kërkon mikpritjen, nëse do ftosh dhe ke dëshirë që të mbash familjen afër, edhe kërkon pak këmbgulje. Pra ndonjëherë do të duhet të dalësh nga zona jote e rehatis, por është e bukur. Edhe nuk duhet të harrojmë që jetët tona nuk janë të lidhura vetëm me ne, por ne jemi me një rreth të gjerë lidhjesh, siç janë lidhjet familjare dhe ato shoqërore. Kështu që nuk shijohet një traditë apo nuk mund të krijohet një traditë nëse nuk e shijon me të tjerë. Kështu që t'japim mundësi vetes edhe njerëzve të tjerë që të krijojmë tradita dhe kujtime të bukura. Edhe të forcojmë traditat e mira, kurse ato tradita që nuk i forcojnë marrëdhëniet dhe familjet, them që t'heqim dorë, si thua. Po, dakord jap. Kështu që të dashur miq, për të gjithë juve që e ndjeni fuqinë e modernitetit, e modernizmit në jetën tonë, ku teknologjia në fakt po na veçon dhe po na dobëson lidhjen brenda familjes tonë. Së bashku me Edin donim t'ju inkurajonim që filloni të ndërtoni traditat në familjen tuaj, në mënyrë që t'i thoni fëmijëve tuaj dhe në mënyrë që ata të ndjehen natyrshëm që i kanë rënjët aty, i përkasin asaj familje. Gjithmonë kur më bëjnë pyetjen çfarë është një kujtim që ti e mban mend, diçka që ti mban mend nga fëmijëria apo një traditë që ju e keni bërë gjithmonë, më vijnë në mendje dy kujtime shumë specifike që përkufizojnë le të themi fëmijën time. Para është unë mbaj mend ne gjithmonë shkruanim letra. Shkruanim letra njëri tjetrit, megjithëse të gjithë ishim në shtëpi bashk gjithë ditën me njëri tjetrin, gjeni momente të caktuara për të shkruar letra. Letrat mund të ishin qoftë diçka që ne e krijonim vetë, një pundore me zbulime, ngjyrosnim, e bënim gati, shkruanim në një kartolinë bukur dhe i japim njëri tjetrit, ose mund të ishin dhe letra të thjeshta, një copë letër ku thjesht shkruaja të dua ose më ka marrë mall, gjëra shumë të thjeshta që ne e japim njëri tjetrit gjatë ditës. Dhe ishte traditë që ne e kishim aq qejf dhe kultivonim aq shumë saqë krijuam kuti postare le të themi të vogla me kuti bosh çaj
që i vinim te te dyert e dhomave dhe atje lindim shënime ose ose letra për njëri tjetrin. Dhe kujtimi dytë është e më mend në kur vinte pranvera çdo ditë me mamin me flyin e madh në atë kohë. Sprisnim poshtë pallatit ku ose ishte një park atje pranë shtëpis tonë dhe luanim gjithë mbasditën. Dhe mbaj mend, më ka ngelur në mendje ajo era që ka pranvera, gjelbërimi që kishin, pemët, bari, lulet vogla që mund të mblidhnim me mamin dhe thurnim kurora ose lojra të ndryshme që bënim dhe pranvera është një nga stinët e mia të preferuara besoj për shkak të këtyre kujtimeve që kemi krijuar. Që ne gjithmonë mjafton thjesht të kishte diell, të ishte një ditë e bukur, ne do dilnim dhe do kalonim kohë me njëri tjetrin. Mund të ishte thjesht një shëtitje, një gjë shumë e thjeshtë, por që neve na ngelej dhe edhe sot e kësaj dite janë kujtime shumë bukura që nuk harrohen. Gjëja e bukur e traditave është që edhe nëse një traditë e caktuar nuk zgjat për gjithmonë, kujtimi i saj dhe kujtimi që kemi me njerëzit e tjerë, ajo është gjëja që do të zgjasë për gjithmonë dhe që i mban ata njerëz bashkë. Tradita do ju thonë fëmijëve tuaj që ju e keni vendin këtu, këto janë rrenjët tuaja. Vetëm në këtë mënyrë, së bashku, do t'ja dalim. Mund t'ja dalim.